Si Sergei Lavrov si zakonisht ka propaganduar kundër Kosovës, ai në një intervistë për një media të Banja Lukës ka përsëritur qëndrimin rus duke thënë se Kosova është territori i paligjësisë dhe sipas tij vendimi në Asamblenë e Këshillit të Evropës për pranimin e Kosovës është i turpshëm. Por ai jep lajmin e mirë për kosovaret që edhe ministrat do ta marrin vendimin pozitiv për anëtarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Sipas tij, këto veprime Këshilli i Evropës tashmë po i arsyeton me faktin se në Kosovë ka progres të dukshëm në luftën kundër korrupsionit në krimin e një sistemi gjyqësor efikas. Kujtojmë se shteti i tij Rusia u tërhiq nga antarësia në këtë organizat nga momentet kur nisi luftën me Ukrainën.